tashmë prej një muaji ka hyrë në fuqi sistemi i pikëzimit të lejeve të drejtimit, ku vendimi i Këshillit të Ministrave numër 298, datë 8/4/2015, normon dhe rregullon marrëdhëniet në lidhje me dhënien dhe heqjen e pikëve në leje të drejtimit. Në sistemin e heqjes së pikëve përfshihen të gjitha kundravajtjet administrative që bëjnë pjesë në kapitullin e 4 të Kodit Rrugor, ku parashikohen normat e sjelljes nga neni 140 deri në nenin 190. Mbajtësi i lejes së drejtimit në momentin fillestar zotëron 20 pikë, të cilat për shkelje të ndryshme të rregullores së qarkullimit rrugor mund të zbresin deri në 0 pikë. Në qoftë brenda 2 vitesh një drejtues mjeti nuk kryen asnjë shkelje, në lejen e tij të drejtimit rekuperohen deri në 10 pikë maksimumi. Ndërshkeljet kryesore të ndëshkueshme mbeten te kalimi i normave të shpejtësisë, konsumi i pijeve alkolike gjatë drejtimit të mjetit, largimi nga vendi i aksidentit, mosbindja ndaj punonjësit të policisë e tjerë. Te kalimi i normave të shpejtësisë penalizohet me zbritje pikësh në varësi kjo të viteve të marrjes së lejes së drejtimit. Dhe konkretisht, për te kalim shpejtësie drejtuesi i mjetit me leje drejtimi mbi 3 vjet penalizohet me zbritjen e 3 pikëve dhe nën 3 vjet me zbritjen e 6 pikëve. Në të dyja rastet, zbritja e pikëve nga leje drejtimit shoqërohet me gjob dhe pezullim të lejes së drejtimit nga 1 deri në 3 muaj. Konsumi i alkoolit në drejtim të automjetit vlerësohet si burim i shtuar aksidentesh dhe ligjvendësi ka vendosur rritjen e masave të sigurisë rrugore. Në këtë mënyrë, me ndryshimet e reja në Kodin Rrugor, përdorimi i mjetit nën efektin e alkoolit penalizohet me zbritjen e 8 pikëve, shoqëruar me gjob dhe pezullim të lejes së drejtimit. Një tjetër shkelje e rëndë vlerësohet largimi i drejtuesit të mjetit nga vendi i aksidentit me dëmtime në njerëz. Shkelje kjo që penalizohet me zbritjen e 15 pikëve nga leja e drejtimit. Mosbindja ndaj punonjësit të policisë penalizohet me zbritjen e 10 pikëve dhe pezullim të lejes së drejtimit deri në 12 muaj. Në mosrespektim të sinjalistikës rrugore, drejtuesi i mjetit penalizohet me zbritjen e 8 pikëve, shoqëruar kjo masë dhe me pezullim të lejes së drejtimit nga 9 deri në 12 muaj. Me ndryshimet e reja, si rallë ndonjëherë, vëmendje kushtohet pozicionimit të automjeteve në rrugë interurbane kryesore dhe autostrada, pasi qarkullimi i mjeteve në korsinë e përshpejtimit ka qenë gjithnjë burim aksidentesh dhe pikërisht për këtë arsye është vendosur që kjo shkelje të penalizohet me zbritjen e 8 pikëve në lejen e drejtimit krahas gjobës dhe pezullimit të lejes së drejtimit. Gjithashtu vëmendje është kushtuar përparësisë së hyrjes së mjetit në kryqëzime, për shkak se janë konstatuar në vite një numër i madh aksidentesh me dhe pa pasoja në jetë njerëzish. Në këtë mënyrë, për pozicionim të gabuar të mjetit në kryqëzime, drejtuesi i mjetit penalizohet me zbritjen e 5 pikëve. Përjashtim të penalizimit me zbritje pikësh bëjnë shtetasit që disponojnë një leje drejtimi të huaj, duke u ndëshkuar me gjob në varësi të shkeljes së kryer. Lidhur me impaktin që ka sjell deri në këto momente sistemi i pikëzimit të lejeve të drejtimit, burime nga sektori i qarkullimit rrugor në drejtorinë e policisë së qarkut Durrës konfirmojnë për Adrianet se pavarësisht efektit të masrave shtrënguese ndaj shkelzëve të rregullore së qarkullimit rrugor, situata deri tani mbetet e njëjtë. Për dy arsye kryesore, së pari për mungesën e pakët të informacionit që kanë drejtuesit e mjeteve lidhur me zbatimin e këtij vendimi dhe së dyti për vetë pozicionin gjeografik të Durrësit me akset e tij rrugore si nyje kyçe ndërlidhëse me qytete të tjera të vendit e bën edhe më të vështirë nxjerrjen e konkluzioneve të sakta për shkelësit e rregullore së qarkullimit rrugor.